Arrihet marrëveshja mes Eurogrupit dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar për reduktimin e borxhit grek dhe zhbllokimin e ndihmës që i nevojitej urgjentisht Athinës për të shmangur falimentimin. Ministrat e financave të Eurozonës pas një takimi që zgjati 13 orë së bashku me FMN-n dhe Bankën Qendrore Europiane, arritën kompromisin për të shkurtuar borxhet me 40 miliardë euro dhe për t'i hapur rrugën lëvrimit të kësjit të ardhshëm të ndihmës në vlerën e 44 miliardë eurove. Kryeministri grek Antonis Samaras e mirëpriti këtë marrëveshje të arritur në Bruksel, duke thënë se një ditë e re nis për të gjithë grekët. Vendimi u pasua me rritje në bursat aziatike, ndërsa euro arriti nivelin më të lartë kundrejt dollarit që nga 31 tetori. Arritja e marrëveshjes i hap rrugën mbështetjes së bankave greke dhe lejon qeverinë të paguajë pagat dhe pensionet në muajin dhjetor. Lideri i Eurogrupit Jean-Claude Juncker deklaroi se Greqia do të marrë kësin e radhës së ndihmës më 13 dhjetor. Këtu nuk bëhet fjalë thjesht për para, është premtimi për një të ardhme më të mirë për popullin grek dhe për zonën e euro si një etër, deklaroi ai. Presidenti i Bankës Qendrore Europiane Mario Draghi u shpreh se ndihma do të forcojë besimin tek Europa dhe Greqia. Komisioneri i Bashkimit Evropian për çështjet monetare Olli Rehn tha se ishte thelbësore që marrëveshja u arrit dhe për Eurozonën, ky është një test besueshmërie dhe aftësie për të ndërmarrë vendime edhe për çështjet më të rëndësishme. Huadhënësi ndërkombëtar të Greqisë kanë rënë dakord të ndërmarrin hapa për të reduktuar borxhin e vendit nga 144% në 124% të GDP-s deri në vitin 2020. Këtu përfshihet edhe ulja e normës së interesit për kredit, ndërsa është rënë dakord të ndihmohet Greqia që të blejë bonot e saj të thesarit nga investitorët privat. Deri tani Trojka ka dhënë në total 240 miliard euro në kredi, nga të cilat Greqia ka marrë 150 miliard. Në këmbim të tyre, vendi po ndërmerr masat e ashpra ekonomike.